Mevlani thumbon me stil Ledianën. Mevlani dhe Lediana, një prej dyshes më të komentuara në rjet, i kanë dhënë fund prej javësh me njëri tjetrin, por akoma vazhdojnë të marrin vëmendje me deklaratat e tyre. Së fundmi, ish konkurrenti 33 vjeçar ka folur dhe një herë, teksa ka qenë i ftuar në rubriken Në Therm. I pyetur nga gazetari Ervin Kurti sepse i është lënduar zemra, Mevlani ka marrë vetë për si për fajnë. Nga mente mia, se vajzat nuk kanë faj, unë e kam fajnë, është shprehur ai. Më pas, gazetari e pyete, do më thënë fajnë për të gjitha ato që ndodhen me Ledianën e keti? Nuk e di për cilën e ke fjallën ti, por në përgjithsi në jetën time, jap shumë e marë pak. Kjo është gabim, është shprehur më tej Mevlani. Edhe pse, a i bëri sikur nuk e kuptoi pyetjen që ju drejtua dhe nuk e pranoi konkretisht se e kishte për Ledianën këtë deklaratë. Fansat janë të bindur se ky ishte, as më pak e as më shumë, por një thumb kundrejt Ledianës.